الحمد لله رب العالمين يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المؤمنون يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا صدق الله العظيم تداشر فليزر مسلمان الله جل شانه وجل جلاله مكتو آية كريم أردنان الله عالم بمراده نيتم دي سامينوت ننهي نفيال بتا الله ذو الجلال ذنن كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام duke ju lut Allahut fuqi plot, Allahut të gjithdijshëm dhe plot mëshirshëm, që ai me mëshirën e vet, neve nga azapi i xhehenemit të na shpëton xhennetul firdausin nasip të na bë. Amin. Vëllezër të dashur, jemi në hijen në surës së bekuar, suratul insan. E posaçërisht në hijen e ajeteve që përcolla para jush. Inkuadrohemi me disa fjalë të shkurta, që të hargjëm sa minut nga jeta jonë mjaft e shkurt duke shpresu në Allahun dhul gjala që frimarjet tonë të cilat i hargjëm në këtë vend dhe në këtë moment Allahu me gjennetul firdaus të nëj kompensa. Amin. Vlezër të dashu, Allahu dhul gjala në ajetet e para në spjegoj për njeriun dhe thamë se kur përmendet njeriu është njeriu në përgjithsi. Ndërsa, kur është në pytje muslimani, Allahu dhul gjelal e cilëson atë me iman dhe thot, ja e ju helledhine amenu, o ju që keni besuar. Pra, pas ati spjegimi apo sqarimi të shkur që bam rreth njeriut, Allahu dhul gjelal thot, inna hedejnahu sebil, imma shakiran wa imma kefura, që ati njeriut, e kemi krijuar min nutfetin e mshaq nga një uj i përzir apo i bashkuar e pastaj në formën më të bukur e kemi formuar e pastaj me të pam dhe me të ndëgjuar e kemi pajisur pastaj nga gjalesat tjera me tru e kemi daluar dhe me kaq nuk e kemi mjaftuar por pejgamber dhe qitap i kemi dërguar. E tash është i gatshëm. Inna hedejnahu sebil, imma shakiran wa imma kefura. Dhe na je kemi të regu di rrugët, nëse do në mbanë të drejten dhe bëhet shqyqyrdar dhe ja din shqyqyrin Allahu dhul gjelal, për shdo të mirë që ja ka dhuru, ose bëhet ignorant, bëhet bukshkeles, bëhet kufrani nëme, ati që ja ka dhonë gjithë të të mira, nuk i thot elhamdulillah, dhe nuk din thot inshallah, dhe nuk din thot subhane rabbi el a'la, pra kjo është aj i devijuari, i dështuari. Andaj Allahu dhul gjelal thot, inna a'tedna lil kafirin, selasil, wa aglalen, wa sa'ira. Ati që mohon Allahun, ati që se beson Allahun, ati që përgënjështron Allahun dhe pejgamberin, ati që ajo është mashtru me pasunin e vetë, me diturin e vetë, me bukurin e vetë, me biznisin e vetë, me fotelen e vetë,
me pushtetin e vet, me ushtrinë e vet, është mashtru. E ne për ato thot kemi pregadit selasile, o aglalen, o saira. Ata e presin zinxhirët, prangat dhe zjari, Zotin arrujt. Selasil, zinxhir që do të prangohet të këmbët dhe t'i lidhen me zinxhir. Aglal, zinxhir që do t'i lidhen duarët mbas shpine, edhe qashtu do t'hudhet në gjehnem, im poshtruar, hudhuhu, fë gulluhu, thumës gjehime salluhu. Mernje, lidhnje, prangonje, dhe në gjehenem hudhnje. Kjo është urdhni i kujt, i që ati që e ka kriju, me shumë të mira e ka furnizu, me shumë të mira e ka begatu, por ajtë të gjithë të të mira i ka ignoru. Qka e pret ato? E pret gjehenem i Zotin arrujt. Shqë që a thotë Allahu Dhul Gjelal, pas i të regon se ne e kemi të regu rrugët, ne e kemi kriju, ne e kemi, e tashti, ne kemi pregadit zinxhir, prang dhe gjehenem. Merë një prangonjë në gjehenem hudhnje. Qëfar prangash? Dhira uhu sebune dhiraën. Fi silsiletin sebune dhiraën. Zinxhir 70 kut të trash. E qëka i duhet këti farburri? Kush është? E kjo është taj. Kjo është taj që dhe të prangohet me një zinxhir 70 kut i trash. E sa i gjatë, subhanallah, disa ulemo ka thonë është në regullë kjo, mos u habitë se nuk bëtë fjalë për qatë njeri që ka qenë në dynjo, me ndje math, mu të ke birë, por dhëmbi i gjunahqarit, dhëmbi i qafirit, në gjehnem dhe tjetë sa kodra Uhudit, pra dhe tjetë një trupi math, që ta përgjë, përjeton të shion zjarin në të gjithat trup. Subhanallah. Kështu dhe ta nënshmon Allahu Dhul Gjelal mëhusin, qafirin, bukshkelsin. E pastaj thot, innel ebrara jeshrabune min kesin ka në mizajuha kafura. O ti musliman, au frigove? Po duhet të frigohemi. Duhet të frigohemi kur përmendin të kërcënime të Allahu Dhul Gjelali cilë është i drejti absolut, nga se nuk do t'ishte e drejt, vëlezër të dashur, një njeri që Allahu në beson, Allahu në adhuron, pejgamberin e respekton, prindin e ndëgjon, fëmin e edukon, fqiun e ndihmon, pasurim për halalit e fiton, fukaron se haron, pra ki nuk mund tjeti njojt me ata që e ka ignoru të mirën Allahu Dhul Gjelal, dhe është pëlqe me vetë vetën, dhe thotë unë nuk kam nevoj asë për gjami, asë për gjemat, asë për medrese, asë për fukara, ne të punojnë, ne jetojnë, ne të bëhen si kurun. E ka haru vetë vetë. Dalimi është imi math, ima kafiren o ima shekura. E, dënimi i kafirit, në pikat të shkurta pra, por duhet të kemi frikë. Dhe kur të përmenden këto ajete kuranore, të në rënqethet lëkura, dhe zërë të dashur. Kur i përmend të pejgamberi sallallahu a.s. para sahabve, ajetet kërcënuse të gjehnemit, për gjehnem që flasin, ashabët u shtin një ndal nga dal ka u tërhiqin mrapa. Si kur e shif një gjehnemit me syte balit, ato e shif një me syte zemrës, edhe disi u tërhiqin të mas, kur i përmend të përgëzimet e muslimanve me gjennet, ata u afroshin, u shtin një ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kur e shofin gjennetin, po e shif një me syte zemrës. Pra dalimi e shumë i madhë, diferenca shumë e madhe. Ata mushrikët, kjafirët, zulumqarët, kriminelët, gjakpisët, pehilat, kopracët, ata dhe të përjetojnë ndëshkimet të randa në gjehnem, kurse nga ona tjetër ty, o vëllah musliman, ty që Allahun e ke besu, pejgamberin e ke respektu, namazin e ke fal, Ramazonin e ke agjeru, prindin e ke respektu, vetën e ke logarit, ty pra Allahu Dhul Gjelal të premton, thot innel ebrar, ebrar janë ata të cilet,
në tërsi Allahun Dhul Gjelal e kanë respektu. Qka ka thonë Allahun Dhul Gjelal bënje, aj se kalon. Qka e ka po pejgamberit të dobishme, aj e ka praktiku. Qka ka thonë Allahun Dhul Gjelal largohu, aj si prej zjarit, si prej gjarpnit, ka ikur. Jo vetëm prej haramit, po edhe prej me kruhit është largu. Që të mos hasje në haram, duko frik prej haramit, duka largu prej me kruhit. Ndërsa ne shumë se endeve ju themi, anive kjo është me kruh, a di shka është me kruh? Me kruh është e papëlqishme të Allahu Dhul Gjelal. Me kruh e papëlqishme të Allahu Dhul Gjelal. Pra jenë largu, e Allahu Dhul Gjelal ju premton atyre, inë lebrare, e jeshrabu në min kesin, ka në mizajuha kafura. Ata dhe të shërbehen me gota të kronjeve të gjennetit për pos shijes që kanë të bukur dhe të këndshme, jon edhe aromatik, kanë edhe aromë të këndshme. Allahu Dhul Gjelal thot, ju fëgjiru në ha të fëgjira, ata kudo që të shkojnë, atë kanë me pas me vete. Jo një kronë të shkojsh ti të mbushish uj atje, por që ati kuje, donë të pish, pre ati kroni, ati e ke. Subhanallah. Të ka shku mendje për një ushqim të gjenetit, në vend të ati e ke. E ke këput një pem të gjenetit, të i ke këput një, ajo qitra në vend me një herë, që mos thush, ken 5, mbetën 4. Ken 7, mbetën 6. Jojo, nuk ka numër atje. Nuk ka as numër, as kilo. Një kilo, dy kilo, jojo. Allahu nasip në i bëft të mirët e gjennetit. Mala ajnun rëet, wala udhunun semiat, wala khatara ala kalbi beshar. Vlezër të dashur, të mirët e gjennetit, as që mund t'i shofim, as që mund t'i ndëgjojmë, as që mund t'i imaginojmë, sa do që të mundohesh të përshkrysh të imaginojsh një të mirë të gjennetit, të dish se ti e shumë largë 0% i afru asaj. Nga se të mirët e gjennetit me të dy njës, vetëm në emën jonë të njojta, në esencë, jonë krejtë ndryshe, po dhunimet, persekutimet, ndëshkimet, e gjehnemit, kur përmendet zjari, zjari kur përmendet zjari gjehnemit, të dish o vlojdashur, se djegja e zjarit të dy njës, është një hise prej 70 hiseve të zjarit të gjehnemit. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një gacë, sa një kokë hurme, po të delë në sipërfaqen e tokës, e shkrinë tërsi. Një gacë, sa një kokë hurme. Sot bota, për fat të keqë, ka prodhu atom. Atom për shkatrimin e njeriu. Ai që ka prodhu atomin e ka prodhu me qëllim të dobishëm. Edhe atomi është i dobishëm, ka nevojë njerëzia, por më tepër është duke u përdor atomi për bombë atomike për ta shkatërruar botën njerëzore. Bota njerëzore e çoroditur, e pa fe, pa pun, pa moral, pa shpirt. Sot ka armë bërthamore që 5 herë të zhdukin këtë si përfaqet të tokës. 5 herë të zhdukin. Me njërës, me kafsh, me insekte, në tërsi mos mbese gjotë që merë frynë, me gjelbrime, me druj, me bi, me shilë, kreti gjek. Jo njëherë, njëherë gjek, nëse Allahu Dhul Gjelal përsërit me deshtaj, përsërit gjek, 5 herë gjek, si përfaqen e tokës, bomba bërthamore, atomike, që ka kriju njeriu, pa ajo gaca e zjarëmit që është nga fabrika, kun feje kun, ajo s'ka nevoj bomba bërthamike me tonelata, po një gaca koke hurmës e bën shkram. E qaj zjarë i gjehnemit, qa që fuqishëm, do të hudhet qafiri pranguar në zjarë, para me ndo. E tash një unë i thotë anibe, do digjet, dhe kryhet puna, jo vlajdash. Jojo, në dynjo digjet njeri unë dashta në deregjet që sa mo nuk rinjallet, sa mo nuk përmirsohet, zotin arujt, por
Ai që digjet dhe ndron jetë këtu në dynjo, e kam baruaj me to. Inshallah nuk e sprovon Zoti më me zjarë të gjehnemit. Por, ato në zjarë të gjehnemit, o vlezër, ka një karakteristik tjetër. Cilo është ajo? Kullema në digjet gjuluduhum beddelna gjuluden gajreha li jedhu kal adhab. Gjdo herë kur të ti digjet lëkura, se lëkura është ajo që e shion ndëshkimin, dhimbjen, ndashkure pret, ndashkure djek, është lëkura e që e ndëgjon, që e shion. Nëse digjet lëkura, s'ka më andej, digjet trupin nuk ndine, lëkura është në pyqe. E andej Allahu Dhul Gjelal thot, gjdo herë kur do t'i digjet lëkura, dhe t'ja përtrim lëkurën për sëri, li e dhuka lëdhap, dhe ajde t'a shion azapin, deri në ndjegje, 100%, për sëri dhe t'ja rikëthejmë lëkurën, dhe kështu me radhë. Deri kur, s'ka më deri kur. Atje s'ka deri kur. E bedijul e bet, për qafirin në gjehnem, Zotin arujt. Po mumini muslimani me ato të mira që do t'i përjeton, sa ko do t'i përjetoje në gjennet? Deri kur, s'ka deri kur. Atje s'ka deri kur. As në gjennet, për gjennet linë, s'ka kohë të caktuar mjaft, ma u knaqe po, u kri, jo s'ka. Ndërsa për gjehnem lit musliman që kanë shku pa taube, pa pendim, me gjunahe, ato dhe të hinë në gjehnem Zotin arujt, dhe të digjen, dhe të shkrmohen, por dhe të vi momenti që Allahu Dhul Gjelal dhe të i thotë zebani se gjehnemit, ja Malik, zebani e gjehnemit e ka emnin Malik, ja Malik, o Malik, urdhri i të lartë madhruarit është, që të nëzirish nga gjehnemi gjdo njeri që ka ndru jetë me iman. Edhe dhe dalin muslimant, dhe dalin nga gjehnemi. Pra muslimant kanë deri kur, kush 1.000 vjetë, kush 5.000 vjetë, kush 100.000, Zotin arujtë, kush 1.000.000, po qofshin ato vitet të dunjos, jo të ahiretit, se një ditë të dunjos është 50.000 vjetë të ahiretit. Por me gjitha te, pra ka kur për ata, do të dalin. E ata që kanë vdek pa iman, ata do të mbesin përgjithmon në gjehnem, Zotin ambrojt neve dhe mbar muslimant. Ata që do të hinë në gjennet, do të jenë përgjithmon. Nuk ka vdekje, nuk ka sëmundje, nuk ka telashe, nuk ka siklet. La ju bla thia buhum, wala ju fna sheba buhum. Tha sallallahu a.s. Rini rahat, se gjenetliu nuk plaket dhe teshat e gjenetlis nuk vjetrohen, nuk ka nevojt të qësh në pastrim kimik, nuk ka nevojt të kepish teshat tjera se i kjetë gatshme, pra, as që plaket gjenetliu, as që i vjetrohen teshat. Të mirat e gjenetit nuk kanë të numërt, por neve që na tangon të themi, o Zot, me gjithë dopsit tona, me gjithë në kësën lëket tona, për hërmet të këtine dytave, ditave të bekuara, dhe për hërmet të kësaj gjumajet të bekuar, o Zot, na bon banor të gjenetit. Plezër të dashur, pra i kemi shansat, i kemi gjasat, që t'i afrohemi Allahu Dhul Gjelal në këto dit të bekuara, e sidomos prej sonte në mbramje në iftar, prej në mbramje, e deri në iftarin e fundit, është dhejtë që i fundit që është edhe më meritor për ata që dun të kujtojnë vete, për ata që dun të adhurojnë Allahën, pra dhejtë që i fundit jënë gjasat më të mdha që në dhejtë që në fundit tjese edhe nata e kadrit. Na kemi thonë prej në filim, që gjdo natë të Ramazanit të logaritisht të bësh hesab dhe të punësh të adhurojsh Allahun si kur të jetë natë e kadrit. Mirë po ja shkuna ta, tash në kanë betë dhe që i fundi që jënë gjasat më të mëdha e sidomos në tekin e natëve të dhe që të fundit. E pas taj disa ulema ka nërën për fundim se është nata e 27, por nuk ashtë shumë e sigurët. Se ne kemi qef të arrujnë be qatë natë të hurë, 27, në une ma shumë së mujë, se duhet të rrenë pak në Facebook, pak në qaj, pak të raqillë, jo, vlajdashu. Ke parasysh prej sonë të shtërngohu mirë, shtërngohu se, thot Aisha radiallahu anha, prej kur vinë ke Ramazani, pejgamberi sallallahu alesalem, e shtërngohu në të ripin, që do në thot u shtërngohu ke prej në fillim të Ramazani.
jo vetëm 27-ën, e po pra shancat janë presonte dhe, presonte fillon kushdon të rinë në itikaf, dhe që i fundit është syneti i fort, por syneti kifaje, që kanë thonë ulemaje, dikush me mund, me ndet një itikaf, kjo itikaf është synet për burrat në xhami, është synet edhe për grat, por në shtëpi. Pra ne kemi dalu gjarat, ne kujtojmë se do gjara vetëm to, vetëm ne, shembl taravia, namazi taravis është synet i fort, për burra dhe për gra. Po gratë, nëse nuk mundet në xhami, mirë është ta falin në shtëpi taravin, e itikafin, burra të bëjnë në xhami, mirë po janë një njeri, ka qiftë rinë, një itikaf, ama nuk mundet, se një itikaf, ka pak punë që do në thot i ka gjërat pak larkë, kështu me radhe dini, ti qaf izolu në gjami, mund të dale vetëm për rast nevoje, për dëni mjekim, për dëni shqitblerje, për dëni vorim, mund të del, me arsye. Po, dikush nuk mund, dhe të është në mosh, është me shëndet i dobet, mund të abit ti qaf në shpit vetë, të nda një dhamë dhe atinet ndalit, që ka do në thot i ti qaf, me përcaktu, kohë të caktume, me falë namas në file, me lexu Kur'an, me bo dhikër, me bo tespi, taube, istikfar, lutje, e sidomos për femrat, sidomos për femrat, një dhomë të veçant, një sejada aty, kur të ketë ko, kthehet aty, një t'i qaf. A i bon punët, bon krynë, sa të kthehet në televizion, kthehet një t'i qaf. Sa të kthehet në telefon, kthehet një t'i qaf. Pra kjo vlenë edhe për motrat muslimane. Pra, dhe që i fundit është shumë i vlefshëm, andaj, Aisha radhiallahu anha e ka pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, ja Resulallah, nëse takoj natën e kadrit, çka të them? Lutje. Natët e mëdha janë për lutje, për ibadet, e sidomos për lutje. Tha, çka të them? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, lutu çka të dush, çka të kesh nevojë, për shpirt të andin, lutu për makfiret të prinderve, o vlezër të dashur, dhëtë në njëherë të ndajmë një kohë të lutemi, për prindat që i kemi për cilë, për prindat që në kanë rritur, në kanë eduku, në kanë shkollu, atë sa kanë pas mundësi, në kanë lonë pasuri, kemi trashigu, nuk banë të harrojmë prindat, në lutjet tonë, në sadakajat tonë, në hajratet tonë, për kujtoj prindin, për kujtoj babën, nonën, gjyshin, stërgjyshin, sa të kesh mundësi, a di pse? Se ja ke obligim, edhe një gjo mos e haro, nëse ti i kujton prindët tu, kanë me të kujtu fëmin tu, e sa kanë me të kujtu fëmin tu, qatë sa i kujton ti prindët tu, atë shofin dhe njëherë prindët tu thonë, o zotë fali babën edhe nonën time, o zotë fali prindët e mi, atë kanë pa fmi dhe njëherë të enda një sasi të hollave, që këtë dëjap sadaka për shpirt babës edhe nonës, atë kanë pa fmi, duhet të të shofin. Kur të bësh për prindet, lutje, sadaka, hajrat, në të të shofin fmi, të ovlajdashonë, e më shefta të mëmë, kuptohet që duhet me bo më sheftë, amë në këtë rast e konfjallën që të të shofin fmi ty që të mësohen, se fëmijët mësohen nga punët që bëjnë prindët, jo nga llafet. Se llafe ne kemi mbush shlepera me llafe. S'kemi ku t'i lëmë mo. Fjalët, s'kemi ku t'i çojmë mo. Amo veprat, punë dun. Fëmijët tanë prej neve dun punë të na shofin, dun moral, dun akhlak, dun sjellje, e sidomos kur është në pyetje pra lutja, sadakaja, hajrati për prindët tanë. Për mësuesat tanë, për hoxalarët tonë, për ata që kanë kontribu, për ata që gjamia kanë ndërtu, për ata që e kanë shfridzu pasurin e vetë, me jalon dikuj një të mirë mrapa. Duhet me lon vlezër të dashur, me bo pun të hajrit, që mrapa të vinë se vapet. Asa i thojnë, sadaka i gjarje, sadaka rjetëse, që vinë se vapet, ti këndru jetë, ama se vapet vinë. Andaj plaku i urti menqurë, i kështë e marë, ishte të e mbjellë një pëjmë, amë në mosh, i moshuar, i shtim, ka lojnë do tri, i thojnë, puna marë, marë pashtë, a qka bon, a e mbjellë i tha që këtë pëjmën, u habitën atë, thonë, a gjo, po pse ti lodhësh, po kjo pëjma, kur do bëj kokra, ti nuk dhe të amrinsh, ti nuk dhe të hajsh nga kjo pëjmë,
Plaku jurti miri menqër, tha po birtha, nuk e mbjelli tha që të haj unë, por e mbjelli që të hajnë tjerët, se unë kam hongër nga ata që kanë mbjell ato para mu. Na imi të hongër shumë gjara, tu i shfridzu, kjo është në aspekt alegorik, nuk do në thot vetëm pem, pra jemi duke shfridzu hajratin, gjersën, punën, kontributin, aktivitetin, e atyre që kanë kalu, pra duhet bëjmë diçka edhe ne që të lëmë mrapa. E pastaj, pas kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Aishës radhiyallahu anha, e cila ka qenë shumë e interesuar për din, shumë e interesuar për ibadet, për adhurim. Edhe po të mos ishte pyetja Aishës në këtë gjë nuk do ta dinim, por Aisha e pyeti, ja Rasulullah, e çka pastaj tha atëherë? Pastaj të thush, shumë herë, ta shpeshtosh, mos u ndal, kur të kesh kohë thuj, Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Zotim, ti afuv. Lëzër të dashur, ne në gjuhën tonë nuk kemi fjalë që ta përkthejmë fjalën afuv. Afuv, afuv, afwa magfiret. Përpara kur kam bëu dua, o Zot na bën afë magfiret. Afë e magfiret. E magfiret çka është? Magfiret është falje. Po çka është af? Subhanallah. Af është magfiret është falje. O Zot, ne tash e përkthejmë, duhet të them. Allahumma. O Zot, innaka afuvun. Ti je afuv në shumë, në domethënë shumë. Tuhibbul afwa. E don afvin. Fa'fu anni, më bën af mua. Ose na e dhosh ibe, s'kam fjalë. E pak do t'ju ndihmoj. Pak do t'a ndihmoj vetë vetën. Që ta kuptojmë këtë fjalën af. Nuk është magfiret. Nuk është falje. Ne themi, tash themi shqip, o Zot, ti je falës, e don shumë faljen, më fal mua. Mirë ke thonë, po se ke thonë ta mu. E për çka si të them pra? Falje është makfiret, por ulemont kanë thonë, makfiret do me thonë Allahu Dhul Gjelal ta fal gabimin, por mbetet në fletore, nishani se e ke bo atë gabim, kurse afvi e fshin me kakrit. Pra afvi është më përfshirës. Afvi në trup, qka është afvi në trup? Makfiret bon gjunahet, po afvi në trup, o Zot më jep af në trup, pra më jep shëndet, më së më provo me smundje. Afvi në pasuri, o Zot, më mundëso pasurin të shfridzoj prej halalit dhe të hargjoj në halal. Afvi në din, o Zot, më ban afvë, mos lejo që të gaboj, e nëse gaboj, falma, a më fshinje me kakrej. Pra magfireti është më pak se afvi. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk i ka thon Aishës radhiyallahu anhu anha, nuk i ka thon, thuj Aisha, Allahumma innaka gafurun tuhibbul gufrana faghfirli. Kështu i vin, o Zot, ti je falës, e don faljen, më fal mua. Kjo që e tham, që ja ka thon pejgamberi Aishës radhiyallahu anha, është më përfshirëse se sa magfireti. Deri diku i than disa fjalë si spjegim. Pra, ne duhet të themi me të madhe, prej sonte, gjdo herë, po sidomos prej sonte niftar të mos harojmë, dhe që i fundit është shumë i bekuar, shumë i lavdruar, shumë i merituar, atë të shpeshtojmë fjalën. Ne, familja jonë, fëmijët tanë, shpesh, sa të kemi mundësi të themi, Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Zot, ti je falës, ti je ai që jep shëndet, ti je ai që i pranon veprat e mira, ti je ai që i shlyen të këqijat nga fletorja, nga regjistri. Ti je ai që ja e pasunin njeriut prej halalit dhe ja mundson të hargjon në halal. Pra vlezër të dashur, edhe njëherë, Allahu ta na jep neve pasuri prej halalit dhe ta hargjëm në halal. Neve dhe familje tona dhe mbarë muslimon nga çdo smundje, nga çdo siklet të na mbron. Vepra tona të mira të na i pranon. Gabimet tona të na i shlyn, të na i fshin,
të mos mbese gjurmë për ata punë që kemi bën, që të mos turprohemi në ditën e gjykimit, nga se magfireti është falje, por ka mbet ati, kur ta shfletojnë me laqet, paska bon, do, po, i pas, ja paska falë, Allahuma, i paska bon, magfireti kjo është, do duken se i ke bon, kurse afëvi, as me laqet nuk do të adin, mos e ti i ke bon, se Allahu Dhul Gjelal do t'i fshin, Allahu na i fshift, na i shlyt gjunahet, inshallah, e ti presem këto 10 dite dhe 10 net, shumë të këndshme, shumë të mdha, me ibadete, me hajrate, me sadakaja, me lutje, me adhurim, me kuran, me qëka të kemë mundësi, dhe të gjitha Allahu të ne i pranon. Lusim Allahu Dhul Gjelal rinin ton në islam të udhëzon. Plejshve ton të jepjet të lumëtër dhe shëndet të pluhët. Të varfërit ton Allahu të i pasuron, të somurit ton të i shëron, të burgosërit ton të i liron, të vdekurit ton të i mëshiron, mbarë muslimonve në ruzëllin të kësor, Allahu të ju ndihmon. Nga zulumqarët dhe torturat e tyre, nga thundra e zulumqarëve, Allahu të i shpëton, ndërsa neve dhe familjet tonë dhe mbarë muslimant, nga azapi gjehnemi të në shpëton, në gjennetul firdaus të në bashkon. Ela in ahsan el kelami wa eblegan nidham, kelamullahi l-melik il-kadir il-aziz il-allam, kema kala Allahu të baraka wa ta'ala fil kelam, wa idha kuri el-Kur'anu festemi ule, wa ansitu la'allekum turhamun, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wallahu yad'u ila dari s-salam, wa yahdi men yasha'u ila saratin mustaqim. Elhamdulillahi Rabbil Alemin, wa salatu wa salamu ala gjemi'i l'enbijai wal mursali, wa ala khatemihim wa sejidihim e gjma'in, Muhammed ibn Abdillahi l'mëbëuthi rahmeten lil alemin, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi e gjma'in, wa mani teba'a hudahum bi ihsanin ila jomiddin. Allahumme ina ne dëuke kema emertena, festegjib illahumme kema vaattena, Allahumme ina ne seluke l'huda wa t'tuka, wa l'afafe wa l'gina, اللهم اهلك الظالمين بالظالمين والكافرين بالكافرين والمنافقين بالمنافقين ونجنا بينهم آمنين سالمين آمين يا رب العالمين اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون